Në radhë të parë, komplet si spektakël është një rikompozim, është komplet një koncept i ri i shfaqjes regjizoriale për sa i përket lidhjes së gjithë koncertit. Dhe e dyta, sa i përket valleve, të gjithë vallet janë të rikonceptuara, sidomos kolazhi i fundit, i cili është një kolazh për dasmën e Tiranës, ku ka pothuajse gjithë ritualet e dasmës tiranse. Pra, për çdo numër ka një punë ekstra. Dhe ajo që ne mburremi gjithmonë janë të gjithë të rinj. Për shumicën e valltarëve, domethënë këtë elementit të ri, e këto janë valle të reja komplet. Pra, edhe për ato valle të cilët janë pjesë të repertorit, po të cilat janë rikonceptuar, për të rinjtë janë valle plotësisht të reja. Sigurisht që ata u përshtatën me shumë dëshirë, janë djem dhe vajza me një pasion të jashtëzakonshëm, për të cilën ke kënaqësi të punosh.